Ambasador, more than two weeks since the... Zëti më shumë se dy jam nga surmi në fshatin Banjsk në veri të Kosovës, e, si e blersoni situatën e sigurisë në këtë vend? Well, the security situation remains something we're very concerned about. Um, and the United States and our partners... Situata e sigurisë në bejtë të diska për të cilën ne jemi shumë të shqetsuar dhe shtetit të bashkuar dhe partnerët tanë kanë dërmër hapa, sepse ne ishim thelësisht të shqetsuar për atë që ndodhe në Banjsk dhe më gjërësisht për situatën e sigurisë në veri. Si që mund të keni dëgjuar djetë gjendërimit të komandës e këfurit, Admirali Mëngj, komandanti i forsave të përbashtat të NATO-s me Selina Napoli, bërit të ditur se nga 24 të katër shtatori, NATO-ja ka trefishua numërën e patrullimeve. Këshiljat e antikus së verjut mori vendim për të rritur ndjeshëm numërën e forsave të këfurit. Ne e marim këtë seriosisht. Situatën aktuale do të karakterizoja si të brisht, por të qetë apo më të qetë. Po ju e dini, ka një bishtësi dhe ne jemi shumë të përqendruar për të ndimuar me situatën dhe të përpichemi të shmangim incidetet të tjera që mund të qojnë në dhunë e që do të ndikonin, do të kërsnonin popullsin civile atje por dhe forcat e lehtëme të sigurisë atje, policinë e Kosovës dhe sigurisht edhe praninë ndërkombëtare. Ambassador at the beginning you said that the attack did not involve any Ambassador Çini Filip tha se në, në sulm nuk përfshihet ndonjë grup spontan i qytetarëve që nuk kanë të kënaqur me diçka, por ishte një grup i trenuar dhe i organizuar. Çfarë për mendoni ju, kush ishte organizatori dhe trajneri i këtij grupi? Së pari mendoj se është rëndësishme të flasim për ato që dimë dhe ato që ende përpiqemi të kuptojmë dhe ka disa gjëra që ne dimë. Si që më cituat më parë, e dim se ky grup individ nuk ishte spontan. Këta individ të gjithë sërbet nek me sadim, kishin qasje dhe posidonin arnë të sofistikuara që nuk mund t'i blinin në tregun lokal. Ju duhet një loj strukturës, zakonisht strukturës të që u afron. Ne e dim se pjesa më e madhe materiale që ata lëmpas ishte më origin sërbe. E se një individ, Zoti Milan Radojqi, që cili ishte në nënkryetari partis lista Serbe, bërë një deklarat publike për mes avokatit të ti, duke marë për sipër për gjithsin, duke thënë se a i kështë organizuar sulme dhe kështë marë pjesë në të. Këto janë gjëra që ne i dim tani dhe po përpishimi të kuptoj më shumë. Ne i se kjo nuk mund të ndote vetëm spontanisht. Pra si që kam thënë edhe më parë, pas a i kështë struktura ose organizata. Ajo që ne ende po përpishimi të kuptoj

Well, have... Një nga gjërat që kam thënë, një nga gjërat që ka thënë sekretari Anthony Blinken dhe të tjerët, është se ata që janë përgjegjës për këto sulm kriminal, ata që janë përgjegjës për ekzekutimin e tij, ata që janë përgjegjës për planifikimin e tij, ata që janë përgjegjës për sigurimin e mbështetjes për të, duhet të mbahen përgjegjës. Dhe ndërsa kuptojmë se kush është përgjegjës, ne besojmë se ata duhet të mbahen përgjegjës. Ne kemi bërë thirrje Serbisë që të marr pjesë plotësisht në këtë hetim dhe të kërkojë llogari nga njerëzit atje. Natyresh ne mbështesim për pjeket autoriteteve të Kosovës, këto në sistemin e tyre gjysor për të mbajtur njerëzit përgjegjës, gjegjës, kështu që nuk përja shtojve në të armën. Ne ende jemi duke par për të kuptuar se qëfar ndodhi, por ne do të marim vendime se qëfar hapash do të ndërmarim dërsa arri në përcaktime tona përfundimtare për përgjithsin, por të mos ketë më dyshje, ata që janë përgjegjës për këtë krim të të mershëm dhe vrasën një punojnë si policie, duhet dhe të të mbajnë përgjithsi. But... We have we had Mr. Radicic who, who who came up and he said Por ne kemi zotin Radicic që doli të thasë se është përgjegës për këtë sulm, por ai u lirua shumë shpejt nga autoritetet serbe. Çikuan nga kjo, si mund të llogarisë në Serbinë se do të bashkpunojë për zbardhjen e ngjarjes dhe për të vënë në autoritet për Radicic? Well, I can only speak about what the United States government view and position is, Un mund të flas vetëm për pikpamjen dhe qëndrimin e qeverisë së Shteteve të Bashkuara, të cilën ja kemi shpërfur publikisht qeverisë së Serbisë. Pra kjo është një krim, është një kërsnim për sovranitetin dhe qëndrushmëri e rajonit, kërsnoj qytetarët e Kosovës, kërsnoj edhe pashruesin dërkomtar në rajon, dhe ne besojmë sa ta kriminell të përfshirë në këtët duhet të mbam për gjegjës. Dhe ne i kemi bërë thire që e verisë që të luaj një rol për të siguruar që kjo të ndodhë. Nuk mund të flasë për veçantit e një vendimi gjithësor në lidhe me arestimin shtëpjak. Me sa kam kuptuar, Zoti Rajdojqic është arestuar dhe akuzot për disa krimi shumë të rënda. Pritjet e qeverisime janë se ai do të mbahet për gjazës për ato krime. But he's free. Por ai është i lirë. My sa kam kuptuar ai është në arrest të pjak, subjekt i një procesi penal. Ambassador, many in Kosovo have expressed the concerns that Ambassador, shumë vetë në Kosovë shprehin shqetësimin se pa masë dëshkuese dhe servis mund të përsëritet veprimet e ngjashme si ky 24 shtatorit, ai mi është për këtë mundësi. We're concerned about any action that would destabilize the situation in the north. Jemi të shqetësuar për çdo veprim që do të destabilizonte situatën në veri. Jemi të shqetësuar për çdo veprim që rezulton në ndërvet armatosur, të të trajnuar që veprojnë në një mënyrë që është në kundërshtim me rendin ligjor. Ne besojmë se ky është territor sovran i Kosovës. Besojmë se autoritetet e Kosovës kanë përgjegjësinë për të zbatuar ligjin, pra ne marrim atë shumë seriozisht. We take that very seriously. Ambassador the International Observers, zëtë ambasador, vëzhgusin ndërkomtarë dhe disa analistë amerikanë thonë se Washingtoni dhe naturisht Bruxelles ishin shumë të ashpër në qëndrimin e tyre ndaj Kosovës, por jo mjaftë të ashpër ndaj Serbisë. U deshen vetëm disa orë për të vendë sankcione kondër Kosovës për shkak të tensionin në veri, por nuk ka asë një ndaj Serbisë tani pas 24 shtatorit. Secondly, decided... Ajo që mund të them është se pikë së pari nuk do t'i barazoja këto dy rrethana. Së dyti do të thosha se Qeveria e Shteteve të Bashkuara vendosi të ndërmarrë disa veprime pasi kryeministri kundër këshillës sonë, ndërmori veprime që përdorën nga kontrvështrimi ynë forcë të panevojshme për, për të siguruar çastin në ndërtesat komunale, duke kontribuar në destabilizim në veri. Ne kishim të qartë se ky është një problem, Ne nuk morëm masa që mori bashkimi Evropianë, por qeveria shtetëve të bashkuara bëri disa gjëra, duke bërë të qarë se prejsin që qeveria e Kosovës të punoj me ne për të fërcuar qëndrushmërin dhe sigurin në veri. Ne kemi pritjet të njajshme për Sërbin, dhe sërish do të them se ndërsa arim në përfundime tona për përgjithsim përfundimtare ose atë që ne e quajmë atribuem për këto hakte, ne do t'imbajmë përgjegjës ata që jam përgjegjës por ndërkohë presim që Republika e Kosovës dhe Qeveria Kosovës të punojnë me ne për të krijuar kushte për qëndrueshmëri më të madhe dhe ulje të tensioneve në veri. Kjo është ende një pjesë shumë e rëndësishme e punës sonë këtu. Pra kjo është arsyeja pse unë kam bërë një sër deklaratash, si edhe zyrtar të tjerë amerikan për nevojën për të ecur përpara me dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Nëse asë gjithë tjetër, në gjarët e 24 shtatorit të se egzistën një nevoj urgjente për të arritur në një ripozicionim të mardhënjeve ndërmjet Kosovës dhe Sërbisë një mardhënje në të cilin ka respekt të nërsjeld, një në të cilin mos marveshës gjithën me mjetë e patsore, një në të cilin komuniteti e një kësërmë në Kosovë në se respektohet dhe mund të gëzoj disa të drejta për tim brojtur pjestaret e ti. But in the light of, uh, these... Por, zotë, ambasador, në dritë në këtyrë në gjarëve së fundit, a mund të konsiderot ende si punë e zakonshme dialogu i letësua nga bashkimi vërëpjanë? Ju i një diplomat dhe nuk do të përdojnë të shpejnë dialogu i mdekur, por disa në Kosovë tashmë kanë quajtë të tjilë. Well, I would dispute that it is dead and I would not E po un do të kontestoj apo se ka vdekur dhe do të shtroja gjithashtu pyetjen, çfarë nën njerëzit me punë zakonshme? Nëse biznesi zakonisht do të thotë që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara do të bëjnë përpjekje tyre maksimale për të promovuar një marrëveshje që është në dobi të dyja vendeve, atëherë po, ne do të vazhdojmë atë veprim. Tani për tani mendoj se kemi një problem. Problemi është më pak çështja një marrëveshje që në fakt është mjaft e mirë për të dyja vendet, dhe më shumë një qështje vëndetit politik nga të tyja palet për të zbatua realisht detyrimet që i kanë marë përsi për lirisht. Ata duhet të abojnë këtë dhe ne duhet të vazhdojmë atë pun të zbatimit të një marveshit të mirë që ndryshon mardhënjët dhe kryen kushtet të një që ndryshmërije dhe sigurie më të madhe për popullën e Kosovës dhe për popullën e Sërbisë dhe nuk mendoj se do të kërkojmë dje se kjo do të vazhdoj të jetë qasja jonë. Me gjitha të sigurisht që do të jemi të qartë për fakti se duhet të shojmë vëllnet më të malë politik nga të tyja palit për të izbatuar plëtsisht ato detyrime. Ambasador, uh, when we are talking about the, the agreements, uh, the association... Ambasador, kër flasim për mërveshjet, asociacioni komunëm dhe shumicësërë për i kosh, ma dje që nga dita e parë, është konsideruar si thembra e kilit në procesin e negociatave, duke ngritur shqetsimin se mund të ndikojnë në funksionalitetin e Kosovës. Si mund të zbatohet kjo marrëveshje duke trajtuar ndërt të kohësh që shfitimin e Prishtinës për ndikimin e saj. Më vjen shumë mirë që e bë këtë pyetje sepse është diçka për të cilën flasim shumë, si publikisht ashtu edhe me qeverinë e Kosovës. Shteti i Bashkuar kanë qenë vërtet mjaft të qarta për këtë. Ne besojmë se Kosova ka një detyrim të, të përhershëm që nga viti 2013 për ta çuar përpara themelimin e asociacionit të komunave më shumë serbe por ne kemi bërë gjithashtu gjithshka që është e mundur për të një orë këtë shqecim dhe ne nuk e përjashtojmë shqecimi se nëse bëdë në mënyrë të gabuar, në fakt mund të dëmtoj funksionimin e mirë të shtetit e Kosovës, dhe qka që askosh nga ne nuk dëshiron të asho. Por kjo është arsua pse qeveria ime ka qenë ka qeqarë për ato që unë i quaj parmak ose kofizime për mënyrën se si duhet të themeljot a i dhe më lejoni të përsëris ato. Shtetet e Bashkuara besojnë se pavarësisht se çfarë asociacioni të themelohet, duhet të jetë në përputhje me kushtetutën aktuale të Kosovës, pra pa ndryshime kushtetuese. Duhet të jetë në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2016. Duhet të jetë në përputhje me angazhimin e Bashkimit Evropian se nuk ka kompetenca ekzekutive a i duhet të jetë në përputhe me një dokument publik të hartuar me shumë kujdes nga kshiltari Departamentit të Shtetit, Derek Sholet dhe i dërguar i një pësachem për Balkani nga Briel Eskobar që i shpallosën të gjitha këtu. Ajo që ne shojmë është bashkëndimi në mes të komunave me shumë i cërbe dhe se si ato i ushtrujmë funksionet që tashmë i kanë si pas kushtetutës Kosovës, bazuar në plan në atisarit dhe fushat ku i kanë këto përgjësi, si arsimi, kujdesi shëndetsor, shvedzimi tokës, gjerat të tila. Ne gjithashtu besojmë se duhet të siguroj transparentës si pas planit e atisarit, qeveria e Sërbis ka të drejtë nëse dëshirën të oshtroj atë të ofrojmë bështetje për komunitetin etnik sërbë në Kosovë, por kjo duhet të bëdë në një mënyrë që të jetë në përputhje me strukturën ligjore të Kosovës dhe që të respektojë sovranitetin e Kosovës. Any, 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 any... A mund të presim një në një levizin e dytën në vim për të quar për para këtë proces dialogu ta? Ka ndë një plan?

Nisë katër shtatorit tregoi se nuk kemi kohë për të humbur, ne duhet të ecim përpara urgjentisht me arritjen e mirëkuptimit të përbashkët se si të zbatojmë plotësisht në mënyrë efektive detyrimet që janë marrë nga të dyja vendet sipas marrëveshjes bazë dhe aneksit të zbatimit të saj. zoti ambasadori, faleminderit shumë. It's been a pleasure. Thank you.